Gjykata sekuestron pronat e Adriatik Lallës, ish prokurori përgjithshëm bllokohet një shtëpi në Durrës si dhe mbi 20.000 m2 tokë në Tiranë. Shtyhet votimi i ligjit për shkollën e magjistraturës, PD bojkoton lëse i tenton të negociojë kompromisin, Basha prezanton planin për shpëtimin e reformës në drejtësi. Antari i gjykatës së lartë Ardian Dvorani sqaron pasurinë, ndërkohë vettingu përjashton nga detyra gjyqtarin Elvin Metalla dhe prokurorin Arben Nela. Rruga e re Kardhiq Delvin do të nisë në shtator. Kryeministri Rama prezanton projektin 7.2 miliard lekë nga buxheti i shtetit për aksin që afron Sarandën. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e Vizion Plus. Sekuestrohen pasuritë e ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla. Gjykata e krimeve të rënda vendosi bllokimin pas dyshimeve të prokurorisë se ato janë vënë përmes korrupsionit. Pronat përbëhen nga një apartament në Durrës dhe mbi 22.000 m2 tokë në Tiranë me vlerë 98.7 milion lekë. Gjykata e krimeve të rënda vuri në sekuestro preventive pasuritë e paluajtshme të ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla. Vendimi u mor 3 ditë më parë pas kërkesës së prokurorisë së krimeve të rënda, ndërsa në total ish kreu të organit të akuzës ju bllokuan 22.050 m2 tokë në Tiranë, si dhe një apartament prej 67 m2 në Durrës. Vlera e pronave në treg sipas njoftimit zyrtar të prokurorisë së përgjithshme kap shifrën e 98.772.000 lekëve, ndërsa masat u ekzekutuan nga policia kriminale pas dyshimeve se pasuritë në emër të Lallës janë produkt i korrupsionit. Mbi ish prokurorin e përgjithshëm rëndojnë 4 akuza. Ato janë refuzimi për deklarim mos deklarimit fshehjes ose deklarimi i rrem i pasurisë, mos deklarimi të shumave të hollave në kufi, pastrimit të produkteve të veprës penale dhe të shpërdorimit të detyrës. Nëse të gjitha akuzat do të vërtetohen nga ana e prokurorisë, Lalla rrezikon mbi 15 vite burg. I kontaktuar me telefon nga Vizion Plus, avokati mbrojtës i Lallës, Sokol Aziza, i tha se nuk kanë komente mbi veprimet e prokurorisë, pasi ato janë procedurale në këtë fazë hetimi. Parlamenti vendosi shtyrjen e votimit për ligjin që zgjidh ngërçin në shkollën e magjistraturës. PD bojkotoi seancën e fundit kuvendit, ndërsa LSI tentoi të negocionte për arritjen e kompromisit, por pa rezultat. Në mungesë të 84 votave, majoranca u detyrua të tërhiqet, por ndërkohë akuzoi PD-n se po bëhet pengesë për reformën në drejtësi. Partia Demokratike vendosi të bojkotoj seancën e fundit parlamentit, ndërkohë që aleati i saj, Lëvizja Socialiste për Integrim, tentoi të marrë rolin e negociatorit në mënyrë që palët të gjejnë gjuhën e kompromisit për të miratuar ndryshimet në një prej ligjeve të reformës në drejtësi. Meqense nuk ka funksionuar institucioni i dialogut politik midis majorancës dhe opozitës, zoti kryetar, unë propozoj që ju të inicioni një tryezë dialogu tani midis të gjithë aktorëve parlamentar për ta zgjidhur këtë problem. Sigurisht unë kam inkurajuar atë dhe përsëri jam dispozicion të funksionimit të dialogu. Prandaj do kërkoja që shërbimet të kuvendit që mundësisht komunikojnë dhe me kryetarin e grupit të parlamentar të Partisë Demokratike. Dhe në një moment gjatë zhvillimit seancës të ulemi për diskutuar të dyja projekt ligjet që kërkojnë shumicë cilësuar, si ajo që ka të bëjë me gjyqtarët dhe prokurorët, ashtu dhe me kodin rrugor që kërkojnë shumicë cilësuar që janë përfshira në rend të ditës. Por pavarësisht deklaratave publike mes majorancës dhe opozitës, hendeku sot është shumë i madh për të shpresuar se në këtë seancë të fundit palët do të bashkonin votat për të miratuar ndryshimet në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, e socialistët janë të qartë për këtë situatë. Mos i jepni votat për shkollën e magjistraturës, sepse turpi për shkollën në fakt do të ngelët opozitës që nuk e jep votën. Sepse ka mekanizëm zhbllokimi. Do të krijohet KLG-ja dhe KLP-ja dhe do të përcaktoj kuotat e pranimit. Në fund të seancës plenare, kryeparlamentari Ruçi shpalli shtyrjen e ligjit, duke sqaruar se opozita nuk pranoi të ulej në tryezë. Zoti Spao pas negociatave me të refuzoi për të marrë pjesë në tryezë me argumente që pa anulluar ligji
për teatrin e nësë marrin pjesë të rrjes, dhe zoti Rama, i cili ishte dhe propozuesi, pasi negocioi dhe ai me grupimin më të madh opozitar, Partinë Demokratike, sigurisht që nuk mundsoi prezencën e tij në Tryezë, kështu që dyja projekt ligjet, pavarësisht nga diskutimi, shtyhen. Ndryshimet në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve krijojnë mundësi për emërimin e magjistratëve të diplomuar në qershor dhe çeljen e vitit të ri akademik. Por në mungesë të 84 votave, shkolla e magjistraturës duhet të presë tashmë ngritjen e Këshillit të Lartë Gjyqësor e atij të prokurorisë. Kryeministri Edi Rama ka reaguar ndaj procesit të vettingut, duke theksuar se rivlerësimi i njerëzve të drejtësisë po vepron në pavarësi të plotë dhe në monitorim ndërkombëtar. Fletru fet kundër vettingut janë dëshpërimi atyre që mbushën me lum pallatin e drejtësisë, loja mbaroi. Gjykatat e sipërme do të pastrohen deri në fund dhe do të ringrihen për ta bërë më në fund drejtësinë drejtësi, shkruan kreu i qeverisë në Facebook. Ndërkohë, reforma në drejtësi, sipas opozitës, është në kolaps të plot. Lulzim Basha tha se rrugdalja e vetme është rishikimi të gjitha ligjeve që u miratuan pa konsensusin e PD-s. Basha prezantoi një plan me 7 pika që përfshin edhe rivotimin antarëve të KLG-s dhe KLP-s si dhe të prokurores së përgjithshme. Lideri i opozitës Lulzim Basha parashtroi një plan me 7 pika si rruga për të shpëtuar reformën në drejtësi. Ky plan përfshin rishikimin e të gjitha ligjeve që janë miratuar pa konsensusin e opozitës, zhbllokimin e gjykatës kushtetuese, përshpejtimin e procesit vettingut, përshpejtimin e procesit për ngritjen e KLG-s dhe KLP-s, zgjidhjen e situatës së paligjshmërisë në prokurorinë e përgjithshme, por edhe anullimin e votimit që majoranca realizoi në muajin shkurt pa konsensusin e opozitës. Zgjidhja e situatës paligjshmërisë në procedurën e përzgjedhjes antarëve të jashtëm të KLG-s dhe të KLP-s, ku janë eliminuar nga gara të gjithë kandidatët. Duke eliminuar nga gara gjithë kandidatët që nuk plotësonin kriteret kushtetuese dhe ligjore apo që ishin përjashtuar nga UNM-ja dhe duke përsëritur sipas ligjit procedurën e zgjedhjes. Një proces administrativ që është bërë në kundërshtim me ligjin, sipas ligjit është absolutisht i paplefshëm. Sipas Bashës, vetëm kjo platformë mund të shpëtojë reformën në drejtësi që tashmë është në kolaps. Gjyqtari Ardian Dvorani doli këtë të hënë përpara komisionit të pavarur të kualifikimit. Inspektoriati i Pasurisë kanë konstatuar probleme në dokumentacion, por antari i gjykatës së lartë u justifikua duke thënë se mos deklarimi i kursimeve është pakujdesi e tij. Seancë dëgjimore. Pakujdesia mund t'i kushtonte shtrenjtë gjyqtarit të gjykatës së lartë Ardian Dvorani. Karriera në sistemin e drejtësisë shqiptare do të ndërpriti për shkak të mosdorëzimit në deklaratën e pasurisë të 4 faqeve, ku specifikohen kursimet në llogari bankare. Bëhet fjalë për 9.900.000 lekë kursimet e gjyqtarit dhe familjarëve të tij. Komisioni i pavarur i kualifikimit theksoi se Inspektoriati i lartë i deklarimit dhe kontrollit të pasurisë nënvison se Dvorani kishte kryer fshehje të pasurisë, fakti konfirmuar edhe nga Komisioni i Vettingut. Por mangësia është deklaruar si pakujdesi nga gjykatësi. Gjatë shqyrtimit, Komisioni i Vettingut tha se Inspektorati i lartë i pasurisë duhet ta kishte thirrur për sqarime si detyrim ligjor. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe antari i gjykatës së lartë. Për mendimin im është që ligji për një rast si ky, pra të një mungese të pakuptimit të një faqe të një fizike të një dokumenti, duhet e detyron inspektoratin që të kërkojë sqarime. Është shkruar në ligj. Njeriu duhet të pranojë se dhe mund të gabojë. Dhe unë përpiqem ju të besoj, dëgjova të shpjegoja që një pakujdesi ishte në dorëzimin e një dokumenti, një gjë që mund të ndodhi kujdo. Nuk jam krenar dhe nuk do t'i ndodhi askujt aq më tepër në këtë proces. Dvorani këshilloi se njerëzit e drejtësisë nuk duhen trajtuar si të pandehur. Unë thjesht doja të tregoja që në procesin e vlerësimit është një proces dialogu midis institucioneve të rivlerësimit dhe subjektit gjyqtarit. Gjyqtari kërkohet të jetë i sinqert dhe i vërtet në shpjegimet e tij në mënyrë që komisioni gjykojë. Procedura është aty për të garantuar një proces të rregullt ligjor. Por unë nuk mendoj që unë duhet të mbrohesha me manovrat me truke, sepse nuk ka kuptim. Për këtë arsye thash që nuk jam as i pandehur as i paditur. Për gjyqtarin Dvorani, pranë komisionit kishin mbërritur 8 ankesa nga qytetarët, por ato nuk janë konsideruar nga komisionerët. Më herët, gjykatësi i Tiranës, Artit Faqolli, është përballur me komisionerët e Vettingut.
Hetimi tregoi se ka mos përputhje, sa i takon një pronë të palojitshme në Librazht. Po ashtu u konstatua edhe mos përputhje mes deklaratës në Veting dhe asaj të vitit 2006, lidhur me një apartament në Tiranë. Ndërkohë, Drejtoria e Informacionit të Klasifikuar ishte shprehur për papërshtatshmëri të vazhdimit të faqollit së gjykatës, por hetimi i komisionit i vlerësoi të pabazuara konstatimet. Komisioni i Vetingut ka shkarkuar nga detyra prokurorin e Tiranës, Arben Nela. Vendimi u mor pasi hetimet treguan se Nela, kandidat për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, kishte kryer fshehje të pasurisë dhe nuk e justifikonte atë. Prokurori i Tiranës kishte mos përputhje të deklarimeve në formularin e pasurisë dhe ato të Vetingut të vitit 2017. Po ashtu nuk justifikonte 2 apartamente në kryeqytet dhe banesën 3 kaqe në Lana Bregas. Komisioni vendosi shkarkimin nga detyrat dhe të gjyqtarit të Tiranës Ervin Metalla. Problemi i tij lidhej me një kredi të butë që ai kishte marrë, por që kishte ndryshuar destinacion duke ja kaluar të vllajt. Hetimi tregoi edhe një tjetër shkelje të gjyqtarit. Gjatë ushtrimit të detyrës, Metalla ka përfaqësuar në gjykatën e Strasburgut një kompani dhe dëmshpërblimin që firma kishte fituar kishte kaluar në llogarinë e gjyqtarit. Presidenti Meta i përgjigjet letrës së kryeparlamentarit Ruçi, i cili kishte kërkuar rihetjen e shortit për Këshillin e Emërimeve. Kreu i shtetit ka refuzuar të bëjë një hap të tillë. Ky institucion është jashtë funksionit pasi disa prej anëtarëve nuk kanë kaluar Vetingun. Situata e krijuar në sistemin e drejtësisë, që është pothuajse gjithë në kolaps, ka bërë që kryetari i kuvendit i drejtohet me një letër zyrtare presidentit Meta, duke i kërkuar këtij të fundit që të rihet shortin për vendet e mbetura vakant në Këshillin e Emërimeve në drejtësi. Ruçi ka kërkuar të zgjidhë ngërçën e krijuar prej disa kohësh në këtë institucion, i cili nuk është mbledhur pasi një pjesë e anëtarëve ende nuk ka kaluar procesin e Vetingut. Vizion Plus më thonë se kreu i shtetit i është përgjigjur letrës së kreut të kuvendit, duke i bërë me dije se shorti nuk mund të hidhet tani, dhe se Këshilli i Emërimeve në drejtësi ka shumicën për të vendosur, pasi nga 9 anëtar, 6 prej tyre janë ende në detyrë. Por nga lista e anëtarëve të KED-s, atyre në detyrë dhe atyre zvendësues, 6 gjyqtarë ende nuk kanë dalë përpara komisionit të Vetingut, ndërsa me shumë gjasa Rovena Gashi pritet që të bashkohet listës së prokurorëve dhe gjyqtarëve që nuk e kalojnë këtë proces. Vetëm 2 nga anëtarët e zgjedhur kanë arritur të kalojnë me sukses procesin e Vetingut, po kaq është dhe numri atyre që janë larguar. Arrestohen grabitësit e 2 karburanteve, i riu në bashkëpunim me kushërirën në rëmbente parat nën kërcënimin e armës, goditet grupi i vjedhësve edhe në Dibër. Me gjithështimin e kontrolleve në kufi, emigrantët nga lindja Vizion të hynë në territorin shqiptar, kapen 21 refugjat, dërgohen në qendrën e azilantëve në Tiranë. Rruga Kardhish-Delvin do të nisë në shtator. Kryeministri Rama ka publikuar projektin e këtij aksi që pritet të shkurtojë ndjeshëm lidhjen me qytetin e Sarandës. Fondi dhënë nga buxheti i shtetit është 7.2 miliard lekë dhe tenderi pritet të zhvillohet në gusht. Kryeministri Rama ka paralajmëruar se në shtator do të nisë puna për ndërtimin e një aksi të rëndësishëm për jugun e vendit, atë Kardhish-Delvin. Burime nga Ministria e Infrastrukturës bëjnë të ditur se tenderi pritet të hapet gjatë muajit gusht, ku do të shihet dhe interesi kompanive që do të ndërtojnë këtë segment rrugor. Në Facebook, kryeministri ka shpërndarë dhe projektin për këtë aks, që sipas tij është pjesë e projektit madhor të programit kombëtar të rrugëve për Shqipërinë që duam. Për kryeministrin, ky segment është premtuar 20 vjet me radhë dhe është inauguruar me daulle elektorale, por më pas është lënë rrugëve si të gjitha rrugët e tjera të trashëguara nga qeveria e mëparshme. Në total janë 32 kilometra rrugë që do të ndërtohen, ndërsa pjesë e saj është edhe një tunel prej 850 metrash. Sipas të dhënave nga autoriteti rrugor, fondi i parashikuar arrin në 7.2 miliard lekë. Kjo rrugë pritet të shkurtojë distancën drejt Sarandës, zona më e rëndësishme turistike e jugut të vendit. Fillimisht ky segment u parashikua të ishte pjesë e programit 1 miliard euro, por më pas qeveria u toroq nga ky variant, duke siguruar fondin e nevojshëm për ta ndërtuar atë me parat e buxhetit të shtetit. Një sherrje mbyer solli përmbytje në qytetin e Shkodrës si pasojë rreshjeve intensive pati bllokime në pedonalen e qytetit si dhe në disa rrugë kryesore në lagjen Ruz, Xhabie dhe Paruc. Për shkak të nivelit të lartë të ujit, qarkullimi i mjeteve është vështirësuar. Punëtorët e ujësisë kanalizimeve hoqën kapakët e pusetave për të lehtësuar kalimin e ujit në tubacione. Kjo situatë ka zgjatur për rreth 2 orë, ndërkohë moti me vranësira dhe rreshje shiu përveç Shkodrës ka përfshirë dhe qytete të tjera në veri të vendit.
Rritet numri turistëve që kanë zgjedhur të vizitojnë Shqipërinë në 6 mujorin e parë të këtij viti, shifra e tyre rezultanti e disa herë më madhe se 2017, por ndërkohë ajo që bie në sy nga statistikat është edhe numri i madh i shqiptarëve që largohen për pushime jashtë vendit. Gjashmujori i parë i këtij viti ka shënuar një bombë të numrit të turistëve të huaj që kanë ardhur për të vizituar Shqipërinë. Të dhënat e Instat flasin për një shifër prej 1.9 milion turist, duke shënuar një rritje prej 9.1% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Numrin më të madh e zën turistët nga Maqedonia, Polonia, Gjermania. Të huajt e hyrë në Shqipëri hyn kryesisht për qëllime personale, pra për qëllime turizmi, për aktivitetet e tyre personale, jo për qëllime biznesi dhe kryesisht rritje të madhe gjatë gjithë viteve të fundit ka pasur të huajt e hyrë nga Polonia. Megjithatë, nëse duam të bëjmë një shpërndarje të huajve që vinë në Shqipëri, vendin e parë vazhdon ta mbajë Kosova, e ndjekur nga Polonia, Maqedonia, Gjermania, por rritjen më të madhe gjatë këtij 6 mujori e kanë pasur shtetasit polak. Ndërsa të huajt po vinë të shohin bukuritë e vendit tonë, shqiptarët po bëjnë të kundërtën. Ata po arratisen për të pushuar jashtë vendit. Numri i shqiptarëve që kanë dalë jashtë kufive në këtë 6 mujor arrin në 2.3 milion, me një rritje prej 5.9% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndikim në këtë lëvizje kanë dhënë edhe fillimi disa linjave ajrore me çmime të ulta në aeroportin Nën Tereza. Ndërkohë që për muajin qershor janë afërsisht rreth 400.000 shqiptarë që kanë udhëtuar jashtë dhe ky numër gjithashtu është në rritje me 7.8%. Duke referuar të dhënave dhe nga Banka e Shqipërisë, shtetasit e huaj kalojnë mesatarisht 4 ditë në Shqipëri dhe shpenzojnë 63 euro dita, ndërsa shqiptarët rezultojnë se kalojnë 7 net, ndërsa shpenzimet ditore arrin në 56 euro. Në udhëtimet e shqiptarëve dominojnë ato për pushime dhe vizita tek të afërmit. Autoriteti kombëtar i ushqimit sekuestroi sot në Korçë 27 kg mirë që po transportohej jashtë kushteve frigoriferike. Inspektorët e akuzë në bashkëpunim me krimin ekonomik kanë për sekuestrimin e automjetit ku ndodhej sasia e mishit, si dhe kanë gjobitur me 250.000 lekë poseduesin e tij, Josif Dodi. Ky është një rast i përsëritur i tregtimit të produkteve të mishit jashtë standardeve në Korçë. Një tren elektrik pritet të lidhë Tiranën me Rinasin e më pas edhe me Durrësin. Projekti sipas kryebashkiakut Veliaj do të zhvillohet mandatin e dytë për të lehtësuar një qarkullim më të shpejtë dhe pandotje. Kryeqyteti do të lidhet me tren elektrik me Rinasin e më pas edhe me Durrësin. Premtimin e ka bërë kryebashkiaku Erion Veliaj, i cili sqaroi se ky projekt do të finalizohet mandatin tjetër. Veliaj inauguroi dhe vendosjen e instalacionit të një lokomotive me avull në ish stacionin e trenit. Kemi sigurisht një njoftim, bashkë me Ministrinë e Transporteve, treni i ri elektrik do të kalojë në anën tjetër, dhe kjo është arsyeja pse e reja do të jetë në një anë, edhe historika do të jetë në anën përballë, edhe në këtë mundësi do të kemi, besoj, brenda mandatit tjetër, shansin që të përjetojmë udhëtimin me trenin elektrik pa ndotje nga Tirana në Rinas dhe pastaj nga Tirana në Durrës. Veliaj tha se Tirana do të ketë të ardhme të ndritur vetëm kur punët në kryeqytet të bëhen me pasion. Gjërat e bukura duan shumë mundim, duan shumë përgatitje, duan shumë punë bindse, duan shumë angazhim, duan dhe shumë pasion, duan shumë zemër. Nuk është vetëm punë muskujsh, vinçash edhe shinash, po duan shumë zemër. Kur të tregohet historia e këtij qyteti, do të jetë historia e djemve dhe vajzave që kanë bërë gjërat me shumë pasion. Dhe unë besoj që ardhmja e Tiranës nuk është një qytet ku punët i bën vetëm bashkia, po ku djem dhe vajza fantastik adoptojnë një copë të qytetit për ta zbukuruar ashtu si është sot vend më i bukur, Bulevard i Ri me këtë instalacion fantastik pas nesh. Lokomotiva e vendosur në Bulevardin e Ri u prodhua në vitin 1951 në Poloni dhe shërbeu në Shqipëri deri në vitin 1986. Më shumë se një relike e fillimit të sistemit e kurudor shqiptar, sipas Veliajt, kjo lokomotivë shërben si një simbol i rrugtimit të zhvillimit të kryeqytetit. Pas arrestimit të Ana Malajt që ishte kthyer në tmerrin e karburanteve në zonën e Fierit, policia ka arrestuar edhe grabitësin e dytë. Ai është Emiliano Grëmbi, i afër me 31 vjeçares. Kushërin kishin menduar të rrëmbenin parat nga një pikë karburante, ndërsa kishin vënë në shënjesër edhe biznese të tjera. Është arrestuar këtë të hënë autori tjetër i vjedhjes me armë të një karburante dhe tentativës për grabitjen e 2 bizneseve të tjera. Ai është Emiliano Grëmbi, 22 vjeç. Sipas policisë, i riu në bashkëpunim me kushërirën e tij Ana Malaj, e cila u arrestua një ditë më parë, kishin realizuar grabitjen.
Ata shkonin orë të vona të natës në pika të ndryshme të shitjes së karburanteve dhe në kërcënimin e armës u kërkonin punonjësve të jepnin parat. Nga hetimet, policia zbuloi se në datën 2 Korrik, në Levan, 2 të ndaluarit në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë vjedhur një pikë karburanti ku kanë marrë shumën prej 300.000 lekësh. 5 ditë më vonë, edhe në Mallakastër, po në kërcënimin e armës, ata kanë tentuar të grabisin një pikë karburanti, por pasi janë ndeshur me punonjësit janë larguar. Grabitin e fundit tentuan të realizonin në 15 Korrik në lagjen 1 Maj, në Fier, por sërish dështuan. Policia sekuestroi armën e krimit si dhe mjetet e tjera të përdorura nga 2 kushërinjt. Policia e Dibrës goditi një grup që kryen të grabitje ndërsa ka arrestuar 2 persona dhe një tjetër u shpallur në kërkim. Të arrestuarit janë Resmi Jakimi 31 vjeç, dënuar më parë për vjedhje dhe Gerci Jakimi 27 vjeç. Sipas uniformave blu në kërkim është shpallur një 24 vjeçar. Ata kanë kryer grabitje në disa banesa dhe të gjitha ngjarjet janë dokumentuar. Herën e fundit vodhen 60 litra naftë në një kamion. Të rinjt u kapën teksa tentonin të largoheshin me shpejtësi me një automjeti Benz. Pas arrestimit në makina u janë gjetur bidona plastik dhe veshje të cilat dyshohet se janë përdorur nga autorët, kaçavida dhe aparatet celular. 21 emigrantë që vinin nga vendet e lindjes janë ndaluar gjatë fundjavës nga policia kufitare. Grupi prej 17 personash u ndaluan, ndërsa grupi tjetër prej 4 personash u kapo në qytetin e Bilishtit. Sipas policisë, shumica e emigrantë ishin sirian dhe iraken. Ata janë dërguar në qendrën e azilkërkuesve në Tiranë për të plotësuar dokumenta dhe në rast se refuzimi do të kthehen në vendet e origjinës. Vetëm brenda aktiviti nga policia kufitare në juglindje të vendit janë kapur në vijën e gjelbër 183 refugjat sirian. Ministri i Jashtëm i Kosovës deklaron se Prishtina ka listën e vendeve ku Beogradi ka shitur armë. Sipas Bexhet Pacolli, diplomacia serbe po përdor të gjitha format për të penguar njohjen e Kosovës. Një ditë pasi Ministria e Jashtme e Kosovës akuzoi Serbinë se shet armë tek vendet në luftë në këmbim të mosnjohjes së Kosovës si shtet, kryediplomati Pacolli ka rikonfirmuar se Prishtina disponon listën e shteteve. Sepse janë duke lobu kundër Kosovës në mënyrë të egërt, duhet ta them, me shumë mjete, me shumë konzoj nderit, me shumë njerëz biznesit që i kanë kyç dhe janë duke punu këtë drejtim. Ministria e Jashtme e Kosovës i bëri thirrje. Miqt, familjarët dhe njerëzit e botës së sportit kujtuan në ditën e lindjes presidentin e Federatës Kosovare të futbollit, Fadil Vokri, që bëri histori si futbollist me Partizanin e Beogradit, u nda nga jeta pak muaj më parë pas një ataku kardiak. Legjenda e futbollit shqiptar Fadil Vokri është përkujtuar nga miqt dhe dashamirësit. Ai u nda nga jeta në qershor të këtij viti e sot është ditëlindja e parë që të afërmit e festojnë pa të. Në Tiranë ata që kanë punuar me të dhe ata që e ndiqnin me interes dikur lojën e tij në fushën e Blert janë bërë bashkë. Është një shqiptar, një futbollist i madh që është në elitën e futbollit jugosllav. Dhe ky është Fadil Vokri. Prishtina identifikohej si identitet i Kosovës në rangun federativ. Ne bënim përpjekjet të barazoheshëm në kuptimin politik, statusit, dhe nuk e arrinim. Ndërkaq kur Prishtina hyni në rangun federativ, do të thonë ne identifikoheshim që jemi nivel të republikave të tjera. E njohim si sulmuesin e qendrës më të mirë në Jugosllavi, por në vitet 80 Fadil Vokri arriti kulmin e karrierës së tij edhe si mbrojtës. E nisi si futbollist me klubin sportiv të Podujevës e më vonë kaloi tek Prishtina. Një rol të rëndësishëm Vokri luajti edhe tek Partizani Beogradit. Në vitin 1987, Juventusi ishte interesuar për të dhe i propozoi nënshkrimin e një kontrate disa vjeçare. Mirëpo në atë kohë Fadil Vokri u thirr për të kryer shërbimin e detyruar ushtarak. Sipas ligjit jugosllav, sportistët nuk mund të luanin jashtë vendit nëse ata nuk ishin kryer shërbimin e detyruar ushtarak përpara moshës 27 vjeçare. Vokri. To će biti poznati dvoboj Vokri-Lesjak. Vokri. E megjithatë legjenda bëri histori në vendin e tij. Fadil Vokri bëri që Prishtina t'i ngjallte frikë Beogradit në fushë, ndërsa do të mbahet mend gjithnjë si legjenda që bëri të njohur Kosovën në FIFA dhe UEFA.
Presidenti i Federatës Kosovare të Futbollit u nda nga jeta në moshën 58 vjeçare nga një atak kardiak. Gjykata sekuestron pronat e Adriatik Lallës, ish prokurori të përgjithshëm i bllokohen një shtëpi në Durrës si dhe mbi 20.000 metra katror tokë në Tiranë. Shtyhet votimi i ligjit për shkollën e magjistraturës, po do bojkoton lësi tenton të negociojë kompromisin, bashkë prezanton planin për shpëtimin e reformës në drejtësi. Antari i gjykatës së lartë Ardian Dvorani sqaron pasurinë, ndërkohë vettingu përjashton nga detyra gjyqtarin Ervin Metalla dhe prokurorin Arbenela. Rruga e re Kardisht-Delvin do të nisë në shtator. Kryeministri Rama prezanton projektin 7.2 miliard lekë nga buxheti i shtetit për aksin që afron Sarandën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajmë këtu, mirupafshim.